quhem Mej Dallashi, jam 20 vjeç dhe vim nga Tirana. Çfarë do këndosh sot Mej? Unë sot do këndoj My Immortal to Evanescence. Këngë e vështirë. All the sanity in me, these wounds won't seem to heal. This pain is just too real. They're just too much that time cannot erase. When you cried, I wipe away all of your tears. When you scream, I fight away all of your fears. And I këto po diskutoja edhe me Bokun tani që për mendimin tim është zgjedhja më e gabuar e mundshme çdo këngëtari për të kënduar. Kënga si Staronela është shumë e vështirë, por ama ti arrite që nëpërmjet kësaj këngë të vështirë sillesh emocion, gjë që është akoma më e vështirë. Ço do të thonë është po apo jo? Unë jam për po. Ah, okay. Shumë faleminderit. Eli. Me, u thanë të gjitha për këtë herë jo. Faleminderit. Unë do ta japja një gjysmë poje, por nuk është se do të të shërbej sot me sa duket, kështu që muzikën do e ndjek si pasion gjithsesi. Muzikën mos bëj gaf ta lësh. Faleminderit.